Nga vetura trihesh thiu në drejtim të një personi. Qytetari që ishte caki kësaj gjuajtje me armë zjarri arriti të shpëtonte plumbave që vinin në drejtim të tij pas ditës së hënës në Prishtinë. Këtë këtë skenë ndaj ti, a i raportoj në policinë e Kosovës, zyrtareve të së cilës u tha se ishte personi pa njohur për të. E me të marë informatën, forcat e rendit dollën në vendin e ngjarjes, për motive të këti rasti nuk janë bërë të ditura, pasi hetimet janë duke vazhduar. Ankuesi mashkull kosovar ka raportuar se nga një vetur, një personi pa njohur ka shtënë me armë në vendin e ngjarjes, njësia policore ka qitur dhe sekuestruar tri gëzhoja, rastin e hetime. Por ky nuk është rasti vetëm që ka ndodhur kohëve të fundit në Kosovë. Të tilla raportohen shpesh nga policia e Kosovës, e ku pikërisht persona të panjohur shtin me armë zjarri nga vetura në drejtim të personave të caktuar. Përdorimi i armës në hapësira publike shihet me rrezik të madh për qytetarët e vendit nga njohës të sigurisë. Mund themi se situata në Kosovë sa i përket sigurisë publike është mjaft e shqetësuese. Ne kemi parë në vazhdimësi cenimin e sigurisë publike nga personat të cilët kanë poseduar dhe përdorën armët në vende publike ku kanë rrezikuar në drejt për drejt jetën e qytetarëve. Madje kemi pas raste ku qytetarët kanë humbur jetën për shkak se persona apo grupe të caktuara kanë përdorur në vende publike armët. Gjithashtu shqetësuese vazhdon të mbetet edhe posedimi i armëve pa leje në Kosovë, të cilat rastisht do të raportohen nga forcat e rendit. Lidhur me këtë, ekspertët thonë se institucionet e kanë për detyrë organizimin e planeve koherente operative për gjetjen dhe largimin e armëve nga duart e qytetarëve. Drejtoria e sigurisë publike bashkë me policinë e Kosovës dhe institucionet tjera kompetente duhet të ndërmarrin fillimisht veprimet duke bërë fushata vendimi rreth rrezikut që përmban arma në rast se ato armë janë në duart e personave inkompetent, të cilët nuk kanë minimalisht informacionet për rrezikun që parasesin për të tjerët në rast se posedimit dhe përdorimit të tyre. Ekspertët e sigurisë kanë rekomanduar policinë e Kosovës që të rritë edhe pikat kontrolluese ose shtimin e patrullimeve, veçmas në rajonet ku vazhdimisht mund të ketë persona që kanë precedent penal të mëhershëm.